Libri ka përcim shekulli i autorit Muslika Bashi është një libër publicistik i cili përfshin një periudhë të gjatë kohore qysh nga çlirimi i vitit 1945 deri në ditët e sotme për zhvillimet të cilat janë bërë, i cili ka shumë ecejake, memoare, zhvillimet e ndryshme të cilin e karakterizojnë shumë zhvillime historike, ekonomike, kulturore e tjera.